Sunt nervos pic, mă. Shka? Për nesër. Shka për nervos. Pse më ka nervos? Vetëm vetë është nervos për nesër. Shka? Jo. A ka shumë to, shumë to është nervos, e di unë. Ku është ona? Jo. Jo pasha vetë. Jo ti. Kur ka lënë pse nervoza fill? Hm? Fill qetësohet, fill i ka lënë nervoza. Ju po thënë për nesër për prime, ju jep tut prime kurr. Sem tut. Pse? S'ke nevojë mu tut epi prime, se s'ke bukur gjë. Pak për gutësh edhe ti, për fol pak ka një arsh ka s'duhet me fol. Ama që si fjallë se tha më në. Po... Beti përshme më në thonë. Unë për që për që tajem një këtu mrena, për me mujtë më kontrolu vetën, ama zarë. Zarë shumë. Ku të gjuhë gjithë kosh me fjallë, me kësi, me kësi, ku të të mja këthy. Asë jem ka mojone më nalë. Ja, ti je perfekt, vëlla, ti je nalë. Pse për ka një përlau të e, s'kum pa. Po thëma si për moju në munol. Ti, respekt. Ja, ti për të tutën. Ti për jam shirë minjarë, bam. Jo, bre, po... Jo, la po. Dikush s'ka qef me një piskon, për shamull. Dikush s'don me debatu të reket. Ja, ti mirë, vëlla. Mirë këm problem që s'bona në rëtë. Ama ti, për... A shka të një problemi? Unë, e? Ti mushë, mushë. Ti njëherë, këtë... Po jo dhe të më mbo nërvës, e në zbona nërvës me qëtë dvogë. Që qërë? Jo, me qëmë. A, kësha mojtë në qështë tonë. Unë një morë më mësumë për lokë, dhe. Po, a? Jashtë me lokë me këkënesë. Unë me mujtë me mësumë, mësumë për lokë. O, është po shumë mirë. Edo unë, me mujtë me mësumë që ta. Se në jashtë me lokë me këkënesë njëtë, Romë, njëtë. A më këtë më rallë, jo, më në debote, këtë. Po, s'po. Ti s'ke mrak më të sënu dikosh? S'ke mrak më të sënu dikosh? Më mësëndu mu dikosha? Me të sënu. Me mësëndu? Po. Po s'ko, ashtu s'lejën kërkur rallë, e thuj se vishë... Jo, mërë si jam në rabi këtu, nuk jam vishë... A më këta e dojnë, këta e dojnë me sënu, këpo është të shumica. Jo, po ata menojnë, vesh mendojnë. E kanë vesh mendim. Kja, më që këgojnë, pilar, Për qëllin, krajt. Jo, meti, s'ka, meti s'ka argument, a meti të reket fil, nuk ka meti shka me pun, meti është, ku më thonu, në kartele djekme. Okej, tëra, a më shlikojnë. Për s'ki kur ki argument, a për që ta s'full, nuk kop, unë zdi, më kop me rana. A më tipo, mje, vla, lakmi për të marë, pa shatë zotin lakmi për marë. Kë i parë, kërë, rënë, këqyrë. Sa kemë për të mi, shë botani për mi, e? Kjo është që, e shë vëtërën me të finjë për mjekë që, kjo është kjo rrugë, kështu kjo është kjo e këtyrë, rrujë, asja rrugë, i kësha mujtë, lakmi për marë. Kjo është të qetë, kjo është datë qasë të ti për është. Lakmi për marë, që ka në shë... Kjo është të mbojë nërvëzë, bëshë, që am bëjë nërvëzë fëllit? Po. Unë jam shumë tipë që mu, unë e dy që shë vuna fëllit. I do këtë që peho furë, në dhe këm qef me këfil. Po më punona, punona, këpëse? Punona, më alëzorë. Munda shumë. Po a? Si të më bo vëdo? Shtam së më vetë. Të përri me shumë. Shka? Po, shumë zërë. Po thëmë, une vetë që kemë pëngën, kërja njësi me marvesh që me nënë që të më bo vëdo. Po a? E ta një qatoja nuk e alejaj. Po, po, kam. A, mu që më ma, kënja? Uj, du me pitash, uj. Me bima dhe me një uj. Pupe. A do e të dijo. Pupe. Nja unë e zduj. A mësa t'ja një t'i që... Për një riba, që më t'i cukur tebila më kom pak t'ma. Pupe, pupe. Po së mune. Po më nëjnë. Ko të përthojnë që fjallë të një po të përqona e për në hanë. Për putanë. Unë apet sa përqona për atje, vla. Ti jem, shku me bërë t'ash. Që dhe, ka njerë për shpëngë, a den, për me... Po, dhe, që ashtë të?